Kuri posh mas vidite, ishin tha jum qudir. Letë se midhurove, me u tharti ku ma dit. Lëbal, lëbal mu të manë. Kuri posh. A u lëbë. A jesë që shia. Se mi ishë shtja për të losin. A pak që qa bandi. Vëllë që i fërna jeti. Unë jam me i sejnë të janë usë më dronë kuqe. Më shkante. Që shë janë? Shaban. Ju rritë me mërë. Andes, andes. Më shkante. Për shbukë mirë. Ava i le, të të vetë diska o mrejtë. Ja, për shë kome të rejë falë. Jo mrejtë, ja. Ja për të rejë, për shë. Ja, dha oj, për. E së të rejë. Qëva të në bërë me ti? Ja, ja, zguzaj. Doshta me të vetë diska për zguzaj se o mrejtë. Ava i le, të rejë, për fërë. Ata s'ka pak në ukurë me ty vërë. Të rejë, të rejë. Jo, jaron, jam pol, zhuzë në alu, hej. Ava i le në alu. Am